Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkon partive politike që të nisin menjëherë nga puna për reformën zgjedhore dhe për mbushjen e rekomandimeve të OSB Odir, pasi zgjedhjet e ardhshme lokale nuk janë larg. Megjithse komisioneri shtetëror Ilirian Cilibanshi ka bërë thirrje të përsëritura në këtë kuadër, mungon vullneti aktorëve politik. Këtë e konfirmoi edhe Cilibanshi në bashkëbisedimin për gazetarët, ku tha se partitë kanë neglizhuar thirrjet. Cilibanshi theksoi më tej se puna për ligjin zgjedhor duhet të nisë sa më parë, duke nënvizuar se miratimi i reformës në minutat e fundit afër zgjedhjeve nxit konflikt politik. Nuk ka një reflektim nga anë partive politike, veçanërisht atyre parlamentare, në lidhje me angazhimin që ato vetë kanë marrë për të reformuar ligjin zgjedhor. Partit janë ato që janë, kanë atë kulturë të debatit politik etj. Procesi është mirë të filloj sa më shpejt që tjetë e mundur. Ndryshimet e minutës fundit do t'jen objekti konfliktit politik, po ndërkohë dhe do t'kryen probleme në aspektin teknik. Se i përket fenomenit të shitblerjes së votës, apo edhe problemeve të tjera të ngritura nga OSB Odir, Cilibanshi tha se ngelet në vullnetin e partive politike dhe përgjegjësinë e tyre. Arbitri këtyre zgjedhjeve, të cilit unë i besoj plotësisht dhe jo retorikës së partive politike në çdo rast, kanë konfirmuar që zgjedhjet e 25 prillit janë karakterizuar nga probleme. Nëse ka shitblerje, KQZ nuk mund të bëj asgjë. Në daljen para gazetarëve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dha të dhëna edhe lidhur me rastet e dyshimta për votim të dyfisht në zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit. Rezultojnë 47 raste të dyshimta. Rasti i parë ka të bëjë me identitetin e njëjt në dy qendra votimit, dy apo më shumë qendra votimit të ndryshme. E njëjta shengishti dy shohet se është skanuar, është lexuar pra në dy qendra votimi të ndryshme. Komisioneri shtetëror komentoi edhe situatën brenda Partisë Demokratike ku tha se kryetar të kësaj force politike një vetëm atë që një gjykata. Si informacioni në lidhje me këtë çështje mund të merret në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, i cili është i vetmi institucion i cili tregon se kush është drejtuesi i partive të caktuar politike.